Tonë kina me dek. Jo veç une, ai tjetri, krejt që janë kohë para njeve kanë dek edhe na kina me dek. Për shkak kjo tham, mos e merrni jetën shumë nga zemra. Po, luftoni personat e juve që doni me arrit. Bani çmos për fëmijën e juve dhe familjen e juve. Po mos e merrni veten nga zemra. Nëse keni pas një plan e ka dështu, ani, ka dështu, a je gjallë, po, krejt në rregull është. So njeri këtu në botë, çdo ditë andrrën me konë situatë tone, nuk e ki menën. Na për shembull thojna, po, ti i ki kushtet mirë, ti jeton jashtë, tani keni po. Po ki njerëz që janë edhe ma keq se ti. Edhe unë edhe njerëzit tjerë mund me thonë ka edhe ky senet ma mirë. Rregulli numër 1 është, ok, i ki senet keq, lufto për me arrit diçka më shumë. Po, edhe e ki ma zor se tjerët, po nuk është e pamundur. Ndryshu, me pas vullnet me pravu diçka, edhe mos me mujt me arrit, mund me thonë kum pravu. Amo, çdo ditë, me kon zullum vetit, edhe me kajt, me tha, a, s'po bane, ani s'po ec, edhe ashtu jeta s'ja vlen me jetu. Për që ata, tonë kina me dek, mos e merr shumë nga zemre, jetoj jetën me lumturi, me kënaqësi. Ki njerëz që s'kan kurrgjë, janë më të kënaqur se na se i kem tanat. Po krejt është çto, në tru tan, qysh do m'ja bë vetit.